për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Djali Grabit Baba në Tiranë, vodhi kasafortën në banesë me mijëra euro, pound dhe bijuteri. Një 33 vjeçar në Tiranë ka grabitur kasafortën e babait të tij brenda në banesë. 33 vjeçari S ka vjedhur në banesën e babait të tij në rrugën Riza Cuka, kasafortën brenda së cilës kishte 27200 euro, 11000 pound, 910000 lek dhe aksesorë të ndryshëm floriri. Ai u vu në prangat në kuadër të operacionit policor të koduar kasaforta nën akuzën e grabitjes. Paratë dhe bijuterit janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale, ndërsa policia thot se vjojnë veprimet hetimore për dokumentimin e plot ligjor të këtij rasti. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë për veprime të mëtejshme. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.